shumë ekstreme, shumë e djathtë në qëndrimet e veta dhe prandaj edhe unë pyes kryesisht e mund. Pra, a ka po, ka mbështetës, a ka ta, a ka mbështetës Kaselakis në në zonën e jugut të Shqipërisë? Do të dalin dropull po do të takoj. Duhet të ketë një mbështetje të vogël, duhet të ketë një mbështetje të vogël, me sa kuptova që aty është dhe kryetari i bashkisë i cili mbulohet nga ana e Partisë Socialiste, pra kemi një ndërthurje të edhe të veprimtarisë Edi Ramës në këtë rast edhe të Kaselakis, që ke pasur se Kaselaki është një i dërguar më tepër se sa i votuar në opozitën greke, do të thënë ka shumë probleme dhe prania e tij e cila mund të themi që është një homoseksual dhe po, kanë gjetur shumë përplasje në që e mërim i ti. Mirë, Kaselakis do të ndimoj apo jo në marrëdhëniet midis Shqipërisë edhe Greqisë? Në pikpamjen e vizitës diplomatike që ai po ushtron, qëllimi i tij i parë është një tërëmbesë sa më tepër vota. Sa më tepër të marrë vota, sepse kjo është njërësi e re. Pra, mënyra e votimit në Greqi, këtë rast, është fokusuar edhe te Shqipëria. Është vendosur te anë të postuar. Jo, është shumë interesante se dhe Shqipëria do ta adaptoj. Është nëpërmjet postave, zyrtare, të vinë posta në shtëpi, atje ku ke shënuar numrin dhe votoni akthem dhe shkon për numërim, për votim. Kështu që kjo është për të parë që aplikohet. Në këtë rast nuk e ka shfryzuar jo vetëm, domethënë partia qeverisë e Mishotakit, por e ka shfryzuar dhe partia pse të mos ta provojë dhe unë se sa do kem thon, ke parasysh. Po përfshirja e takimit të kryetarit të bashkisë së Dropullit që i takon PS-s në këtë rast ka ndonjë bon sens, duket ka ndonjë bon sens me zotin Edi Rama, që është kjo përfshirje ka marrë dhe një të themi një okay na pas. Kështu që përgjegjësia e madhe tani jo vetëm e Kaselakis që vin në Shqipërinë e Dropull, por edhe zoti Trama që shkon në Athinë do përballen me qeverinë greke me kryeministin Mitsotakis, që në fakt ka pasur një reagim. Ka pasur një reagim i pari nga ana e Mitsotakis, i cili është shprehur eksaktësisht Edi Rama vjen bisedoj me bashkombasit e tij. Zgjedhja e Ramës për këtë vizitë më duket e panevojshme. Pse e panevojshme? Për takuar bashkombasit e tij, për të folur për votën e diasporës, për gjitha problematikat që kanë shqiptarët në Greqi. Ndoshta ai mund zgjedh që të mos atakojë, po ama është drejtë kryeministrit që të zhvillojë këtë vizitë apo jo? Tani Ramën e njohim shumë mirë që është fidus. Do të thënë atje. Jo, jo, dakord, po merrem me komentin e zotit Mitsotakis. Flasim paraprakisht për komentin e zotit Mitsotakis. E pa nevojshme, thot, vizit e pa nevojshme. Po, një sekundë, të triplo vizitash, pra po, është Edi Ramës, kemi Mitsotakin brenda në Greqi, kemi Kaselakin, po, është një treshë ndërkurje shumë e fuqishme në të cilën...